Veprimtari Halil Geci ka reaguar pas fitores së Faton Pecit në Mitrovic, duke i quajtur atë Isa Boletinin modern. Në një postim në Facebook, Geci shkroi se qytetarët e Mitrovicës e mbrojtën atë me votë, nder dhe dinjitet, duke theksuar se aty ku dikur tradhtarët vendosën kufirin, Mitrovicasit sot e mbrojtën Kosovën. Ai uron Pecin dhe koalicioni fitues duke thënë se Faton Peci është vëllai i Isa Boletinit, jo me pushke allti, por me laps, nder dhe dituri. Në vijim postimi i tij plot. Gëzimi i qytetarëve të Mitrovicës pas fitores së Faton Pecit. Në Mitrovic, fitoi vëllai i Isa Boletinit Faton Kosova, jo me pushke allti, por me laps, nder dhe dituri. Qytetarët e Mitrovicës e shfrytzuan këtë votë për të mbrojtur atë në Mitrovic, pikërisht mbi urën e Ibrit, aty ku tradhtarët dikur e vendosën kufirin. Dje më datë 9 nëntor, ditë e diel e vitit 2025, Mitrovicasit zgjodhen që me votën e tyre, me nder dhe dinjitet ta mbrojnë Kosovën. Aty ku mbrohet buka, uji dhe nderi i sofrës shqiptare, aty ku është edhe vetë Zoti, Mitrovicasit din t'i ruajnë vlerat, ashtu siç ditën dje, duke nderuar shumë heronj që u fliuan për këtë vend. Sot së bashku me qytetarët, po e mbron me laps Isa Boletini modern Faton Peci, Mitrovicasit e kanë kuptuar se në Mitrovic mbrohet Kosova. Kosova nuk mbrohet në Prishtinë, në Gjakova apo në Viti, por mu aty ku flakëron ari, ku pijet uji dhe ku lahet nderi i shqiptarisë. Dje me Isa Boletinin, sot me të vëllain e tij Faton Peci, guximi i heronjve të gjallë të traditës lugoviste, guxoi Donika Gërvallës dhe presidentes Osmani nuk mungoi dhe nuk do të mungoi. Qytetarët e Mitrovicës janë gëzuar ashtu si e gjithë Kosova sepse Peci ju ka rritur votat e mjaftueshme për t'ua mbyllur gojën ziliqarve, gojkëqinjive, harbutëve dhe tradhtarëve. Sot dhe 4 vitet e ardhshme deri në përfundim të mandatit në vitin 2030, jemi bashkë me Fatonin. Urime fitoria Faton dhe koalicionit që i mundi me votat e tradhtarëve. Urime Isa Boletini dytë modern.